Do, jo ndom xhumin, aty më pesh prit. Po shaki mërbur ti ku po të mërgjumi, ti. Si. Po mos mërgjumi, mos flesh atë kom vajnë. A je sigur? Po shumë e sigur ti, jam veç mos flesh pikën e xhumin. Sonte, një zonve s'ta një të vullë. O, e një, a hajt e këshymin, a kur më thut i mu një zonë, a një shok mi nga sa zona i thomën. A e ti për më ka të më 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 të Sa du foli. Sunt în domn jumă de șenim cu ani. Vien caș, avni pe șenim. Cum sunt cum șene goie? Biu ve. Cum și sunt un nal, ata harai ble. Hai să te ki ki ta pas me dan ne sunt prime. Ki chart ne sunt. Po mă vor mă sunt gata te mu prala, haide să. Ia nisem în grid zone. Jo jo jo, ne sunt kne na dias, po așa așa po dia ky. Așa ka ku ke ce. Ka te interesan ti ta mer ki vota. Ka te interesan ti. Po mi interesan mă mu sa ke muhabet. Ce mus me foli. Ce me foli. Ka zon ti mu kur me foli. Ce me foli. Kur ta kom pikën e çefit. Albion apo? Kur ta kom pikën mare të qefet unë e përë. Po t'i zdenë të ndryshe, nuk dhenë të ndryshe, apë qarë. Ti nuk i pikën, pikën, pikën. Unë e se kam. Ti se ki pikën e fjes me diskutu me. Jo. Se ti që ka zdenë të i... Mëndimi ku jashtë? Po shqipët. E, nuk po ma qështu, e, nuk po ma qështu ka nga foli. Po që lashka në kërë ashtu palidhe. O, foli, shata kom qefin, më kërë. Po shata kom pikën, unë e voli, kush jeti me malmë. Ullë qëtë, edhe ma të vukeli. Ce unë që të ullëna, ku shjeti me mërë? Jo, që e këtë hajmë bërë, veqin. Ku shjeti me mërë? E, o, bërë kërë. Po, shku du mërë në ullëna, së është problemi jote, ku shjeti me mërë nëllë? Bërë kërë nga së. Po, së është në më interesu, unë ullëna, ku shjeti me mërë? Te ullësh dhe ullin buke. Ullëna mërë ku du mërë në ullëna, ti shjeti ku shjeti me mërë. Ku ta kom pikën e qefit unë ullëna? Edhe kur ta kom pikën e qefit foli, për kënd ta kom pikën e qefit unë këto foli, për kënd për të kësë foli. Me pas që të edhe shkën gjuhë është bënë, e, po shë për të interesantë, ku shëti me mojë mu? Ku shëti me më thamë, unë jam e të hapë një sugjerim, ta ullin bukës nuk u mime pa pusim unë. E sugjerim i ti mu nuk e kërë kushim e ma dhamë, su në bëjë shkadu në vetë, unë i marë tu me kalzuvet vetë, ti e orë për me kalzuvet vetën edhe qaqë, po ti kryon e kërë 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 k Po e mërë që ka qenë një ashtë, po ti se di vetën kushje, ti nuk e di vetën kushje, po ti nuk e di vetën kushje, kushje ti me më kalzu mua e një vetë ashtë. Ti për dhuk jarë me kalzu vetën. Po dhe ti për dhuk që ka jarë me kalzu vetën. Ti ki jarë, se së një kërkush, po se ti ku, po mua e mu që ta njës që mjofin mu, njës që mjofin mu, njës që mjofin ty, njës që mjofin mu, së mjofin mu, po se, njës që mjofin mu, po se, njës që mjofin mu, po se, njës që mjofin mu, Që mishën e shofë me tani nga që shurën. Me mua kryve. Jo, mërë, unë e kry kur duene, jo kur duene te. Veç 500 mishën, edhe një herë për mënë tani të kalzojnë ti kush është 500 mishën, kush është 100 mishën. Aje bjën, kështë ma e kili. Qa është të kalzojnë ti. Jo, më këthy ka kasrioti, ka tjetëri kur s'ki, kur s'ki, kur s'i e në gjendje me diskutu me mu, më su kre ka kasrioti tani, veç. Bëth a jote ku kalzojnë ti mu këto 500 mishën, 100 mishën. Kur të mësosh me diskutu, ullësht të avolin me mua, jo këto me fol me mu, këtë ka kasriote, me shti kasriote në tjetin, se i vogël jeti, shumë i vogël jeti. Kasriote ty diasporas vëtan se ty dënë, je i Zvicrës edhe kejti japim bota, aty e shumë normale me kuptu, e shka volën e për ty, të smoj me mojnë, shef se kejnë kamera jena, e pse i dje këtina, do në video dhe me ndje, kjo është drejtë ti se veç për qatë ty ka orë këtu, po jo veç kë, po asë një një piktojt musu ma më shelguen, a unë nga që to, a foli ati është veç e drejtë e jene, ta është di me tonë, përse i vogël jeti shumë, kur bosh ti mu unë me diskutu me mu, unë e vetë si tom njeri heq mu, mija i prapt. Kë arti, po më kalzon më këtu 500 mijë kalume, 100 mijë kalume. Qa bot, be? E, ku për ty, ze. Po qa shki karakter, ti qa shki moral, nuk është me të më marë njëre me ty, ze. Se unë ty të zhoda, më të mire ndë shoqe, që ti ke pas. Starok, ti me më mëshë më sotak, se ti e shumë i vogël për mu. Dhe kuptova moj. Shumë i vogël ti për mu, shumë një njëri vogël për mu. Kë arti ma ato me vëmendjen e jashtet, mu më njofin. Kush njef, mërë burë, kush njef? Kush njef, mërë burë ty, kush njef?